Në thamë pak para, tashmë atë e ndjekin gati 300.000 adhurues në Facebook dhe Instagram. Dhe këtë besim të jashtëzakonshëm, aja ka shpërblyer me një shërbim rekord me transport falas të gjithë Shqipërinë. Dhe tashmë me 0% interes, po, me 0% interes, tifozria e do, ata e thrasin bestseller, bestseller, bestseller. Edhe një round tjetër. Dëshironi një ditë ndryshe dhe të paharruar? Aquapark është përgjigja. Adrenalina rrëshkitëse dhe ujore, relaksi dhe argëtimi do ju shoqërojnë në çdo moment. Aktivitete për fëmijë dhe të rritur, të ftuar special, komoditet dhe relaks, energjinë pozitive dhe ambientin si në vendet.